Pas marjes një njoftimit, se rrethorës 21:50 minuta të mbrëmjes të djeshme, një shtetas i maskuar dhe pajisur me armë zjari, kishyr në një market në lagjen 13 në plazh, për të grabitur, shërbimet e stacionit organizuan punën. Si rezultati ndërhyrjes së shpejt, u bë i mundur arestimi i shtetasit me inicialet, ZP 20 vjeç panues në lagjen 13 Durrës. Policia i sekuestroi atij armën e zjarrit në të cilin kanosi për të kryer vjedhjen. Materialet i kaluan prokurorisë.